Mirë se takohemi në një video tjetër me ju ndjekësit e së vërtetës. Në këtë video do të shohim me fakte se monedat e mbretërve ilirë, duke përfshirë edhe ato të Aleksandrit të Madh, janë shkruar në gjuhën Pelazgo-ilire. Në të njëjtën kohë do të shohim se si shkronja Pelazgo-ilire B kthehet në shkronjën V dhe shkronja D shndërrohet në K, gjithashtu shkronja Y që shndërrohet në shkronjën I pas një lloj logjike e për t'i nxjerrë pastaj të gjitha greke. Shembull për këtë është qyteti antik I Bylis, që grekët e lexojnë Vilis, e që historia botërisht e ka njohur me emrin Bylis e jo Vilis. Do të shohim pra fakte se si ilirët kishin alfabetin e tyre që nuk ka lidhje me gjuhën greke. Pra, do të shohim stila e metoda specialistash, se si I lanë ilirët pa shkrim e pa histori, e si e deformuan realitetin. Që mos të kujtoni se këto I shpik unë, po ju sjell pak në vete që të kuptohemi. Shikoni këtë studiues italian, studion gjuhën hitite, një ndër gjuhët më të vjetra indo-europiane që është shkruar. Shikoni sa fjalë ka gjetur ky studiues që janë identike me shqipen dhe me sa duket nuk di ose nuk di mirë shqipen. Pra, 1500-1800 vjet para Krishtit, gjejmë fjalë të plota që fliten ende në këtë trajt. Ky studiues I tjetër italian ka publikuar dhe një alfabet ilir të cilin e ka përdorur për të lexuar shkrime ilire që gabimisht ose qëllimisht janë quajtur greke, duke transkriptuar shumë shkrime. Këtu nuk po përmend ata dhjetra e qindra të tjerë, të cilët kanë dalë hapur e kanë sjell prova se nuk ka patur kur grek të lashtë, por ka patur specialista që deformuan historinë me përralla. Fillojmë pak me mitologji e pastaj do të shohim realitetin. Kadmi, figurë mitike, shkoi në Pitia, pra tek pyetja, tempull Pelazg, që të pyeste shtëbënde. Ajo I tha se kur lopa e egër me një lartë të bardhë të ulej në tokë, aty ai do të ngrinte qytetin e tij. Ndaj lopa tek monedat ilire I referohet këtij miti, sipas shumicës. Kadmi lindi Yllirin ose Ilirin e u bë mbret I Ilirisë. Solli shkrimin në Greqi, në Thiv pra, të sotmen, nga Fenikasit e ja u dha grekëve. Që në antikitet e deri tani në Thiv flasin shqip pa ndërprerje. Ai u dha shkronjat grekëve e ilirët I la flosh. Pra, ishte mbreti I ilirëve dhe shkronjat ja u dha grekërve. Pra të dashur miqtë e mi, Kadmi dhe ilirët rrinin e pristin grekët të shkruanin ndonjë gjë me shkronjat e mbretit ilir. E bukur, e bukur si histori, e goditur. Histori specialistash. Por para se të shfaqet ai lloj alfabeti që sot e quajnë grek, I gjithë mesdheu shkruante me alfabete, të cilat sot quhen Pelazge ose paragreke. E që nuk përmend asnjëri faktin se edhe ilirët shkruanin me këto lloj alfabetesh. Ndaj gjuha shqipe është e vetmja që I lexon këto lloj shkrimesh. E vërteton se ilirët e Pelazgët janë paraardhësit e tyre.
por pa pritur në sken shfaqen grekët nga asgjëja. Por miqtë e mi nuk ka patur kur diçka të tillë. Pra grek të lashtë, të paktën në kohën e antikitetit. Këto janë shpikje specialistash dhe ne do ta vërtetojmë sot se si është bërë ky palaçollek. Monedhë shqiptare Aleksandri i Madh, viti 1931. Ç'ne? Habites ti e kërkon për monedhë greke të shtetit grek i cili ishte formuar 100 vjet para nesh. E në atë periudhë nuk gjen asnjë monedhë greke me Aleksandrin e Madh grek. Mos vallë nuk e dini këta se ishte greky Leka, apo Sandri, apo Alek, Leku e Aleksandro. Është Leka sa ose që ëndron. E me të drejtë pyeti si kështu? Para 100 vitesh e njihnin të gjithë si paraardhës të shqiptarëve dhe pas 100 vitesh ai që ka bërë grek. Shiheni këtë video njerëz, janë arbëresht e Italisë që ruajnë simbolin e yllit prej 600 vitesh. Pra atë që sot njihet si simboli i Maqedonisë. A nuk më thoni ju o specialistat e historisë, ku ishin grekët para 600 vitesh? Çfarë simboli mbanin? Po slavët, çfarë simboli kishin para 600 vjetësh? Pra, para 500-600 vjetësh të gjithë shkruanin se shqiptarët janë ilirë, Maqedonas e Epiriot. Por, kur ndërruan mendje e historinë këta tipat? Pra, të dashur miqtë e mi, kemi ende punë për të zbuluar. Yllos e quajti Herkuli djalin e tij. Ata e përmendin edhe si Yllas ose Yllis. Të tjerë thonë se nuk ishte një, por ishin 3 djemë të Herkulit, sepse atij i pëlqente shumë emri Yllo. Edhe kjo e bukur si histori, apo jo, Pra, gjem yllin apo yjet gjithandej dhe vetë emri i yllyrëve, ylli. Është simboli i tyre ylli. Pra, para se të shkoj tek bardhylli ose ylli i bardh, do t'ju sjell monedhën e Batos, mbretit i lirë. E kush nuk e njeh Baton, të gjithë e njohin për Baton, e vetëm grekët e lexojnë Vaton. Si kështu, e gjithë bota njohin Baton, e grekët me greqishten e tyre hedhin poshtë gjithë shkrimet për Baton, sepse ata e lexojnë Vato. Kjo monedhë, breti on, i takon një fisi të lashtë. Ata banuan në ekstremin jugor të Italisë, nga kufijt e Lucania deri në ngushticën siciliane. Gjuha greke këtë monedhë të lashtë të shkruar shqip do e lexonte vërriti, vrition. Pra, siç e shohim, leximi i kësaj monedhe do deformohej jashtë çdo logjike nga larg të dhënave historike. Madje këta pseudo studiues për t'ju shmangur pikërisht kontraditën se sjell gjuha greke me veten e saj, marrin guximin dhe shkruajnë se emri breti u është dhënë atyre duket se jo nga grekët, por nga lukanianët, dhe u mbishkrua në gjuhën e tyre rebele. Tash po pyesim, kush ishin këta popull rebel dhe kujt i përket kjo gjuhë, Lukiane apo Luciane?
Mbreti Bardhyli. I pranuar botërisht se quhej Bardh Ylli dhe ose Ylli i Bardh dhe se lidhet direkt me gjuhën shqipe, pra këtu nuk ka asnjë kundërshtim nga asnjëri. E njohur tashmë se në antikitet kishin njohuri të shkëlqyera në astronomi. Shikoni e bëni kërkimet tuaja se kush është Ylli i Bardh, Sirius. Shikoni vetë emërtesën, mitet e të vërtetat për syrin, Yllin e Bardh. Kjo monedhë të dashur miq të mi do të na tregoj historinë e vërtet të alfabetit i lirë ose atij të ashtu quajtur arbitrarisht grek. Grekët e lexojnë Vargil, e gjithë bota e njeh për Bardhyl. Shkronja që grekët e lexojnë V është B. Pra, shkronja që grekët e lexojnë V është B. Shkronja G e greqistes është përdorur për dh. Jemi të vetmit që përdorim akoma shkronjën Y, që nga antikiteti e deri më sot. Për greqishten kjo është gërma I. Që kjo shkronjë për i lirët ishte Y, kjo nuk ka asnjë dyshim, sepse mjafton emri i qytetit antik të Bylis, që njihet botërisht i tillë, dhe jo Vilis siç e shkruajnë grekët. Një shembull mjaft të qartë i ndërrimit të vlerave fonetike G në D kemi në gjuhën shqipe. Gjeri dhe deri, si për shembull, shko gjeri në shtëpi ose shko deri në shtëpi. E ndërkohë nga ilirisja del se shkrimi mag është i barabartë me madh, i madh. Ky është pretendimi i Akademisë Zyrtare se ilirët i thoshin mag dhe jo madh, si tani. Kjo bëhet për arsye që të mbulojnë gërmën G e që greqishtja mos të dalë hapur se është një mashtrim. Shikojini vetë fjalët në gjuhën hitite që ju solla pak më lart, të cilat i gjejmë tek shqipja. Sa ka ndryshuar? As pak. Pra, 4000 vjet dhe nuk kemi asnjë ndryshim. Dhe për çudi pas kemi ndryshuar fjalën nga mag në e madhe. E madhe. E ilirisës na del mega e greqishtes. Pra kemi të bëjmë një deformim fonetik këtu, të vërtetuar se është fjala ilirishte shqipe, madhe, e jo ajo që na paraqesin këta specialistat si mega. Makedonon, makedhanun. Kjo fjalë ose fjali nuk do sqarim fare, mendoj unë. Makedhën në toskërisht, makedonun në gegnisht. Në angelet emri Vasilias. Te kjo monedhë, pra, fjala greke mbret. Shqipja fjalës mbret i jep kuptimet. Për shembull, miri et, mbret, ose mbret, mbiret, ose mbro et, apo mbir et, i mbir nga etrit, e mbas edhe të tjera. Po greqishtja vallë e mbron dot emrin në saj mbret, dhe nëse kërkoni se ç'etimologji kam për të, ngelesh në vend. Nuk ka asgjë për gjëje që të sqaroj emrin Vasilias, mbret, e as emrin e thjesht Vasili. Me provat që solla këtu, një gjë është e sigurt. Ajo monedhë nuk ka të bëj fare me gjuhën e stisur greke. E lexon qartë Basilius. Në angelet për të diskutuar se si përgjigjet gjuha pellazgo-ilire shqipe këtij termi, e unë them se është një grad e lartë e një mbreti që e tejkalonte emërtimin mbret. Shumë studiues japin variantin Basili është, i bërë si ylli me një fjalë është, ose Basi yll ishte. Të tjerë japin variant tjetër,
e japin versionin e tyre se janë shkurtime fjalësh, si te kurora e Skënderbeut, dhe ajo është marrë gabimisht ose qëllimisht dhe është krijuar emri mbret i greqishtës. Me gjithë këto, një gjë është e sigurt, ajo nuk ka lidhje me shpiksit e grekëve, sepse ky emërtim grad apo shkurtim fjalësh është përdorur nga mbretër i lirë, e mbretërit i lirë nuk do të merrnin emrin mbret të një gjuhë tjetër e të shkruanin monedat e tyre. Këtë e pretendojnë vetëm të sëmurët mendor, sepse është budallalliku më i madh i të gjitha budallalliqeve të pretenduara në historinë botërore. Kështu që shihemi në një video tjetër me ju ndjekësit e së vërtetës.